Unioni i Biznesit Farmaceutik ka zhvilluar të parën konferencë me temë Avancimi i kujdesit shëndetësor përmes shpërndarjes së barnave, aksesit të pacientëve dhe tendencat e të ardhmes. Për kryetarin e këtij unioni, Dorian Sadiku, shkëmbimi i ideve mes të gjithë aktorëve shërben për t'ju përgjigjur situatës aktuale të mungesës së barnave në treg. Ne jemi bla sot gjithë bashkë, gjithë aktorët bashkë, që diskutojmë problematikat që po hasen në tregjet ndërkombëtare. Dhe mënyrën për të përballuar edhe këtë val që po godet vendin tonë. Dhe një ndër sfidat kryesore që vendet BE-s po hasen sot, janë të kurrja e prodhimit të barnave dhe mungesa e tyre në treg, ku përpasoi si vend i varur nga këto tregje, Shqipëria dhe jo vetëm, bashkë me vendet e rajonit, po e vuajmë edhe ne këtë sfidë. Të gjendur në kushtet e mungesës së barnave dhe nevojave për t'i plotësuar ato, Unioni i Biznesit Farmaceutik kërkon rishikimin e procedurave për futjen e barnave në vendin tonë. Ne duhet të shohim të facilitojmë disa procese ndoshta rregullatore për të lehtësuar barnat aksesimin e barnave për pacientët shqiptar, sepse duhet pas parasysh jemi tregjet vogla, duhet pas parasysh që shkalla e këtij tregu nuk është aq atraktive për kompanitë e huaja, prandaj ne duhet gjejmë format se si të bëmi atraktiv dhe të bëjmë të mundur pacientit shqiptar barnat të duhura. Ekspertët e pranishëm në konferencë diskutuan në tre panele mbi sfidat aktuale të sistemit shëndetësor në vendin tonë, i parë nga këndvështrimi i industrisë farmaceutikës me fokus të aksesit të pacientëve për barnat cilësore.